E dini që inicialet dhe fotoja juaj qarkullojnë nëpër media si pjesëtare e grabitjes së Rinasit? Po, e kam marrë vëzhgje pas dite. Ku jeni aktualisht? Aktualisht ndodhem në Gjermani. Kur keni ikur në Gjermani, Elona? Në 17 nëntor, vitit kaluar, 2018. Nga cila pik doganore keni kaluar? Nga Rinas. Elona, ju jeni në dieni të kësaj grabitjeje dhe a njihni ndonjë nga këto persona që kanë kryer grabitjen? Thjesht kam parë nëpër portale disa fytyra, disa foto, lajmin, po kaq. Nga inicialet dhe nga fotoja juaj thuhet që keni qenë punonjëse policie. Është e vërtet kjo? Kjo nuk është e vërtet, unë thjesht në vitin 2014 kam konkuruar në testin me shkrim dhe kam fituar. Më pas testin fizik nuk e kam fituar. Po përsa i përket përdorimit të identitetit dhe të fotografisë suaj, cili do tjetë reagimi që do të bëni tani e tutje? Tani do të merren avokatët me këtë punë. Ju do të ndiqni në rrugë ligjore çështjen. Është minimalja që mund të bëj, pasi është e para është shpifje, është përdorim identiteti, është prishje imazhi,